Protesta e sindikatave greke ka bllokuar qarkullimin në të gjitha pikat kufitare Shqipëri-Greqi. Për këtë arsye, duke nisur nga kjo e martë e 2 prillit deri më 4 prill, nuk do të lejohet kalimi mjeteve në pikat e kalimit kufitar, Qafbot, Treurat, Kakavi dhe Kapshtic. Kalimi do të ndalohet gjatë këtyre ditve për mjetet e vogla, mjetet e tonazhit të rënd, autobuzët dhe shërbimet taksi. Përjashtime ka vetëm për këmbësorët dhe rastet e urgjencave, të cilët do të mund të kalojnë lehtësisht. Në Qafbot ka pasur qytetar që shkojnë në këmp në pikën e kalimit kufitar. Edhe në pikën e kalimit kufitar në Kapshtic, situata duket e qetë në orët e para të mëngjesit. Qytetar të pakët kalojnë pikën kufitare në këmp, teksa nuk ka as automjete të vogla, as të tonazhit të rënd. Nuk lejohet, a vetëm këmp, tha, ju lejohet, tha, me makina nuk lejohet, kaloni. Kemi i vdekje, për vdekje... Nuk na lanë asë në këmë, po pasaj morën telefon, ta hecin, ta kalonis. Nuk më lanë me kaluë, edhe tani si do t'ja bëjë nuk e di. Ta kaluë me këmë, ja me makinë, do e la makinën këto. Do vine një i burit të në marë. Po shkoja për Greqi dhe pastaj për në Gjirokastër, por jemi të detyruar të kthehemi mbrapsht pasi këtu është bllokuar. E njëjtë paraqitet situata edhe në pikën kufitare të Kakavios, ku nuk shihet të kalojë asnjë automjet. Doganierët grek po protestojnë për kushte më të mira, rritje pagash si dhe shtim personeli.